Të nderuar teleshikues, mirë mbrëma, takohemi edhe sonte në Sport Arena, është emisioni i fundit i këtij edicioni, tashmë të gjithë aktivitetet pothuajse janë mbyllur, futbolli ishte ndoshta sporti që ishte i vetmi në aktivitet, pavarësisht se kemi edhe sporte të tjera, por vëmendja më e madhe ka qenë të përqendruar tek futbolli dhe mbrëm, janë dhënë dhe verdiktet përfundimtare. Vllaznia siguron qëndrimin në Super League, natyrisht është lajm i mirë, por natyrisht nuk duhet të gëzohemi sepse shpresojmë që të mos jetë më në të tilla pozita dhe të kemi një fillim të ri për një vllazni ndryshe. Ka një lajm të mirë edhe për një skuadran tjetër që shpallet fituesi i Kupës së Shqipërisë në krye të skuadrës së Durrësit, te Edi Martini, pra është dhënë dhe verdikti i dytë i përfundimtar i këtij sezoni, por natyrisht nuk do të lëm pa përmendur sonte në këtë emision në pjesën e dytë kemi një speciale për vllazninë e femrave që vazhdon të na nderojë, duke fituar dhe Kupën e 7 të rubrikës Razi, duke bërë që edhe një herë tjetër vllaznia të tregojë supermacinë e saj në futbollin shqiptar të femrave. Megjithatë në pjesën e parë do të ndalim tek futbolli i vllaznisë, tek mbyllja e këtij sezoni, por për më tepër ato se çfarë pret këtë skuadër në vazhdim. Në studio kam sponsorin e klubit futbolli Vllaznia, Alban Xhaferi. Xhaferi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Xhaxhi, faleminderit për ftesën. E rëndësishme është që u mbyll ashtu siç dëshiruam për këtë ndeshje, jo se siç kishim dëshiruar në fillim. Absolutisht, ishim thonë një ankth vazhdueshëm, jo se unë isha optimist që në fillim e kam shprehur në deklaratat e mia që Vllaznia do ta kalojnë këtë sfidë me Beslidhen, por gjithmonë ishte çështja si të kalote, si pastaj të filloj me planet e reja. Kishit frikë? Kishit frikë në ndeshje? Tash loja luhet 90 minuta, topi ishte rrumullakt edhe gjithmonë janë ato dëshimet. Kështu që ishte një ankth, me thënë drejtën, por që u kalu tash jena gati për. E rëndësishme që gjërat u mbyllen në mënyrën e duhur, mbrëm dhe padyshim që e rëndësishme është ajo çfarë na pret. Besoj që gjatë këtij emisioni do të kemi një debat por edhe bisedë për atë se çfarë do të ndryshojë tek Vllaznia. Megjithatë kemi qenë në këtë studio besoj 2-3 muaj përpara kur e hapet idenë tuaj për afrimin tek Vllaznia. Tash në këtë studio janë bërë disa gjëra të reja, gjëra të bukura, edhe siç e 2-3 muaj përpara në ato periudha ishte një dëshirë si ndoshta u finalizu një atë formatin që unë pretendosha dhe që vazhdoj të pretendoj që është formati i aksioneve, që mendoj se është zgjidhja përfundimtare dhe finale për klubin e futbollit Vllaznia, por gjithsesi duke parë shumë faktor të momentit, atëherë menduam dhe vendosëm që të vazhdojmë në këtë formatin e ri të një kontrate partneritetit, bashkëpunimit, sponsorizimit, gjithmonë me qëllimin e mirë për të bashkuar forcat për të rindërtuar Vllazninë dhe për të arritur ato objektiva që gjithë Shkodra i pret. Pse pranuat në kuadrin e sponsorit, partnerit, apo jeni në pritje të ligjit që thuhet që u miratua javën që shkoi? Janë disa faktorë, siç e përmenda, janë normalisht edhe koha, periudha e shkurtër dhe duke parë edhe fundin e sezonit dhe fillimin e sezonit, nëse do të bëhet një punë për Vllazninë, tash është momenti, bile jemi madje pak vonë, po gjithsesi tash është momenti me bën një riorganizim. Dhe ky ishte ndoshta qëllimi i parë se u pranu domthonë marrëveshja e re. Por normalisht jemi në pritje edhe të ligjit, të amendamenteve të ligjit që kanë të bëjnë kryesisht me favorizimin e subjekteve biznese që sponsorizojnë në sport, ka një historik. Kjo është pjesë e rëndësishme që do të ndihmojë në finalizimin e procesit. Por edhe në vetveti pjesa aksioneve ka atë kohën e vet që duhet të vlerësuar sepse bashkia me sa e mon informacion kryetaria e bashkisë ka shprehur vullnetin për të hall procedurën e aksioneve ndoshta në shtator, por gjatë asaj megjithëse në momentin që do të hallet do ketë pjesën e vlerësimit, do ketë pjesë teknike që kanë lidhje me këshillin. Po mund zgjasin një periudhë kohë, nuk e di se sa. Kështu që ne jemi gjithmonë në ndjekje tek kësaj. Kontrata juaj është 5 vjeçare. Kontrata është 5 vjeçare sepse plani im për Vllazninë është 5 vjeçare. Siç e kam shprehur, unë mendoj që brenda një periudhe 3 vjeçare të arrim tek ekipi i parë për të pretenduar për titullin kampion, dhe në një periudhë 5 vjeçare të riformatohet komplet pjesa e zinxhirit që ka të bëjë me akademinë, me prodhimin e lojtarëve, që është pjesë e rëndësishme, dhe pjesa e rritjes nivelit të ekipit parë për të çuar në ato nivele ku duhet të jetë futbolli në Shkodër. Iniciativa juaj është mirë pritur, jo vetëm në Shkodër, por besoj edhe në Shqipëri, sepse të gjithë dashamirësit e Vllaznisë prej vitesh kërkojnë që të ketë një sponsor, një donator, një president tek Vllaznia për të ndryshuar fytyrën kësaj skuadre. Jeni ju i gatshëm për ta ndryshuar
Të ftyrë vllazni që prej disa sezonësh shpovuan, siç vujt edhe mbrëm. Unë kam gjetë një mbështetje të jashtëzakonshme, me thënë drejtën, edhe kjo më vjen përballë përgjegjësive treja, edhe përballë një pune shumë të madhe që duhet bë. Duhet të shpreh falënderimin e veçantë gjithë atyre që kanë mbështet gjatë rrugtimit, duke filluar kryesisht nga tifozët, sepse ata janë motivi kryesor, por duhet falënderoj edhe kryetarin e bashkisë, e cila ka pas vullnetin e duhur për të arritur drejt formalizimit të një marrëveshje. Unë kam pas takime edhe me presidentin e Federatës të Futbollit, zotin Duka, kam pas takime me nivelet të tjera brenda federatet, kam pas takime me presidentat e ekipeve të tjera, dhe gjithë kanë shpreh një mbështetje dhe gjithë presin që vllaznia të kthehet në ato nivele ku duhet të jetë. Kështu që për mua është një përgjegjësi, për stafin tim është një përgjegjësi, është një punë që do t'ja bëjmë me përkushtim, me ndëshmëri dhe me besimin e plotë që ne do të dalim në kry për ta rikthyer vllaznin aty ku duhet. Përmendet që keni pas disa takime duke përmendur takimin me zotin Duka. Pse takuat zotin Duka? Sepse zoti Duka është presidenti i federatës dhe absolutisht ka një rol esencial në çdo proces. Edhe duhet një shprehje falënderim të veçantë. Thuhet në futbollin shqiptar kush i ka mirë me zotin Duka ka sukses. Normalisht ata janë pjesë e legjendave të njerëzve, por absolutisht si hierarkia duhet respektohet maksimalisht dhe zoti Duka është një dashamirës i Shkodrës, e ka shprehur edhe publikisht. Kështu që unë kam gjetë një mbështetje, edhe besoj se ai do ta mbështesin vllaznin, normalisht gjithë ekipet, por do ta mbështesin projektin tonë, sepse është një projekt që do t'i bindë të mira jo vetëm Shkodrës, por edhe komplet futbollit shqiptar, sepse ne vim me një projekt ndryshe, me një projekt modern, me një projekt që mbështetet në profesionalizëm, dhe kjo pa dyshim që do t'i bëjnë të mirë vetëm futbollin përgjithësi. Do të bëjmë një vlerë shtume në futboll. Përmendëm zotin Duka, po në fakt kam pas një intervistë pas ndeshjes finale të Kupës së Shqipërisë në Elbasan mes vllaznisë dhe Aponisë për femra, dhe kur e pyeta pse je tifoz i vllaznisë në mos i bër për i vllaznisë femra, për i vllaznisë suksesit, ai tha që femrat janë me mua, me që janë të suksesshme, ndërsa meshkujt nuk më janë përgjigjur tifozllëkut tim. Kjo është e vërtetë, sepse normalisht unë më mend një deklaratë Dukës para disa viteve si ai ishte tifoz i vllaznisë se pëlqente Ramazan Ragamin, legjendën e futbollit shkodran edhe shqiptar. Në fakt është tifoz i vllaznisë edhe sepse është bërë president i vllaznisë për të ndjerit Mirsa Çela. Pikërisht. Mik i tij që ja shtoi dëshirën për të marrë në futboll. Janë disa gjëra si zotin Duka lidhin me Shkodrën, kështu që unë kam optimizmin që ai do vazhdojë në të njëjtën qasje pozitive. Megjithatë, mbështetja morale nga ana federatës nuk i mungon Shkodrës, por duhet që ne të jemi në rregull. Të funksionojë vllaznia me skuadër të mirë, me staf të mirë dhe të gjitha aspektet e tjera. Absolutisht. Gati vllaznia për ta bërë këtë hap të rëndësishëm. Fjala jote është shumë e duhur si kur ti jemi në rregull, kur ti bëjmë një punë të shtëpisë, atëherë normalisht edhe federata gjithë do të jenë mbështetje, sepse kjo është një garë. Po nuk je në rregull ti në shtëpinë tënde, nuk mund të kërkosh nga të tjerë. Kështu që ne do të rregullojmë shtëpinë tonë herë, do ta bëjmë maksimalisht shumë të mirë, edhe do ta ngrisim në nivelin shumë profesionale, dhe jam optimist që do gjejmë edhe bonsensin e mirë në federat, edhe më gjërë. Të rikthehemi tek kontrata, sepse gjithmonë shqiptarët janë kurioz, shkodranët shqiptarët janë kurioz për kushtet e kontratës, sa lek do të investoj Alban Xhaferi, sa do të investoj Bashkia. Te kontratën që në fakt pati edhe ndoshta edhe akuzat dhe njerëzve ndryshme, media ndryshme që nuk u zbardh, por në fakt është publikuar në fakt që në zyrtarët e Bashkisë Shkodër janë të përcaktuar me detaje të gjitha edhe sumat e investimit. Kontrata është bërë kundër një transparencë të plotë. Pikërisht. Çdo gjë është e përcaktuar, normalisht duhet kuptuar se ne kemi qenë në një proces negocimit, dhe në një proces negocimi nuk mund bëhet gjithçka publike, por në momentin se është finalizuar kontrata, është në faqet e bashkisë, dhe unë mendoj se ka një transparencë plot kjo gjë, siç e kam theksuar ne si sponsor do hallim më shumë që do hallin bashkia, por njëkohësisht do jemi pjesëmarrës në çdo qelizë për zhvillimin e klubit të futbollit. Domethënë është një marrëdhënie e partneritetit e ndërmjetme që ka të bëjë me asistencën jo vetëm financiare, por asistencën teknike, asistencën në ndërtimin e ekipit, strategjive të reja, në rritjen e akademisë, në të gjitha hallkat që funksionojnë. Tek shuma parave, minimumi është 150.000 lekë të vjetra në sezon. Do të ketë ardhur të tjera
që nuk kanë përfshirë të kjo shumë? Reklamat, sponsorët, për të rritur ndoshta buxhetin e vllaznisë total? Kjo është pika e rëndësishme që është... Si mendohet me 150 milionë që poshton Xhaferi, ndoshta nuk bëhet ndonjë buxhet i madh. Absolutisht, nuk është, shikon, kjo nuk është çështje normalisht shumët janë, sepse në momentin që do rritet ekipi, kjo është një pikë e rëndësishme që ne do rrisim në nivelin e marketingut, nivelin e kontratave me sportistë akademisë, do të krijojmë zinxhirin për të rritë të ardhurat e klubit jashta shumës që na sponsorizojmë, sepse gjithë ajo shumë pasaj që do gjenerohet nga rritja të ardhurave do rrisin edhe të ardhurat e përgjegjësisë të SHA-s, por edhe objektivat e vllaznisë. Kështu që është një marrëveshje komplekse që janë detajuar rolet e gjithë secilit dhe ne si sponsor do marremi, do molojmë komplet pjesën e marketingut, pjesën e zhvillimit të klubit, PR-it të klubit, që absolutisht në momentin që rritet edhe rezultatet e klubit, absolutisht do ndikojnë edhe tek pjesa e afrimit tifozave, afrimit sponsorëve të tjerë, që do t'i bëthire që nga ky moment si vllaznia është e hapur për të bashkëpunëtor të ri, për sponsorë të ri, në mënyrë që të krijojmë një ekip duke përmirësuar të ardhurat, që është e rëndësishme, po edhe duke rrit performancën. A ka interes nga sponsorët, sepse tek basketbolli kemi parë në pallatën e sportit disa reklama. Ka interes për futbollin? Absolutisht që ka interes. Unë jam negociata me emra kompani të mëdha, jam negociata edhe me partner lokal, të cilët kanë shprehur interesin e tyre për të bashkangjitur projektit, për të absolutisht që është pjesa e reklamimit, është një ndër detajet e bashkëpunimit, por do mundona gjithmonë që të krijojmë një marrëdhënie sa më solide dhe të vazhdueshme me sponsorët, sepse me marketingun faktikisht te vllaznia nuk është bërë, nuk ka pas rezultat, por me ardhin time besoj se do ketë rezultate të ndukshme. Çfarë do të ndryshojë tjetër? Tash jemi në një moment të rifillimit. Unë kam bërë një status Facebook sepse vllaznia duhet kthehet te suksesi, duhet kthehet tek objektivat e reja dhe me objektivat e reja duhet ndryshohen shumë gjëra. Në radhë parë duhet ndryshohet mentaliteti, duhet ndryshohet filozofia se si është punu, por njëkohësisht duhet ndryshohet edhe te pjesa zinxhiri i funksionimit. Tash ne jemi një grup partner që jemi bashkangjit SHA-s dhe do të asistojmë në çdo fushë. Duhet kuptuar diçka sepse aty është bën një punë, por komplet do ndryshojnë strategjia edhe mikqyrjes së punës në bazën e rezultateve. Kështu që unë duhet të them se te vllaznia nuk ka çështje emrash, por vendin e sigurt asnjëri nuk mund ta ketë në momentin që nuk do të performojnë, nëse nuk do të bëj punën. Kjo është diçka që nuk do të ketë kompromis, na do mundona punojmë në shmëri, por njëkohësisht do të krijohet edhe zinxhiri i kontrollit të komplet të strukturës. Kështu që gjithçka do të jetë varur në bazën e performancës, në bazën e rezultateve, bazën e plani i pulit që do të prezantohet shumë shpejt edhe tek pjesa e akademisë, dhe nëse gjithsecili ka me qenë hapun dhe ka me qenë i gatshëm dhe ka me arrit rezultatet që ne kërkojmë, do vazhdojnë. Ndryshe, vendi asnjëri nuk është i sigurt më te vllaznia. Duke qenë deri para pak kohësh i jashtëm, si tifoz i vllaznisë, si dashamirës i kësaj skuadre, çfarë keni parë që nuk shkon? Përveç funksionimit ndoshta të disa struktura apo gjëra të tjera tek skuadra. Tash unë kam marrë këtë si ta shohim në pamjet parë duke që një skuadër nisur nga emrat nuk ka qenë për të shkuar në play-out. Absolutisht. Tash duhet kuptuar diçka se periudha që pandemia që nolli, ndryshoi shumë gjëra, nuk ka se nuk ka pas rezultate. Unë duhet përgëzoj punën e administratorit Lici vitin e fundit, edhe trajnerit Hyshen Dedja i herë, sepse ai ka bën një punë jashtëzakonshme brenda 2 muajve dhe duhet falënderuar nga gjithë qyteti si një moment vështirë u gjeta për vllaznisë dhe për këtë gjë meriton mbështetjen maksimale, sidomos për atë që ka bërë dhe vlerësimin maksimal. Por unë të shika marrë në rolin administratorit, biznesmenit, që unë i shoh të shpundësh, sepse jam brenda aty, dhe siç ta thashë, do ndërtohet një strategji komplet e re që në bazën e performancës gjithsecili do përgjigjet. Nëse nuk do ketë performancë, në vendin të vllaznia nuk është më e sigurt për asnjërin. Kur do të nisë puna, apo ka nisur? Puna ka nisur faktikisht, sepse gjatë kësaj periudhë ne kemi qenë kontakte të vazhdueshme me menaxher, kemi qenë kontakte të vazhdueshme me ambientin sportiv në përgjithësi, edhe siç e theksova atje, tash jemi në negociata
për të finalizuar një drejtor sportiv, i cili është një kroat, emri i tij është bë publik tashmë, po për hir të finalizimit të kontratës është mirë që t'ja lajmë ditëve në vim prezantimin zyrtar. Emri është Matko Diarmati. Matko Diarmati, një kroat që ka luajtur për disa sezonesh në Shqipëri, tashmë është në rolin e opinionisit një nga televizionet e kryeqytetit. Pra ka rreth 10 vite më tepër që jeton në Shqipëri dhe jeton aktualisht në Shqipëri, vazhdon të jetojë. Pse zgjodhet kjo tema? Ne kemi bërë një marrëveshje bashkëpunimit, binjakëzimit me klubin Rijeka të Kroacisë. Aktualisht marrëveshja është det finalizimit sepse është bërë drafti komplet. Dhe kemi klubi Rijeka është klub që fitoi kupën e Kroacisë. Mundi Lokomotivin e Zagrebit. Mundi Lokomotivin e Zagrebit. Është një klub me eksperiencë, me buxhete shumë të mëdha, me një eksperiencë jashtëzakonshme. Dhe ata do të asistojnë në kuptimin si mbështetje teknike, këshillimit për rinërtimin e klubit tonë. Dhe Matko Diarmati erdhi si rezultat i këtij bashkëpunimit. Ai ka ardhur tash, domethënë kemi saru modalitetet se si mund shkojmë drejt planeve të reja që kanë lidhje me objektivat për të kapur vendin në një kupat e Europës. Dhe ka rënë dakord, ka një eksperiencë mirë, e njeh komplet tregun në Shqipëri, sepse ka punu, siç e thotë ju, tash 10 vite dhe është edhe Supersporti, njeh pjesën e scoutit e këtyre gjërave. Kështu që ne mendojmë që është kandidatura duhur për të rinërtuar, për të filluar rinërtimin e projektit të ri. Do të qëndrojë në Shkodër, sepse ka pas shumë akuza, shumë polemika për drejtorin më parë, shumë firat që ka qëndruar shumë pak ndoshta në Shkodër. Matko Diarmati do të qëndrojë në Shkodër 100% të kohës. Do jetë pranë e ekipit, do jetë në asistencë të çdo gjaje, të çdo hallket. Unë nuk jam nivel teknik, sepse njerëzit kapin rrugë. Prandaj drejtori, trajneri e strukturave të tjera. Pyesin thonë një po lojtari e këto, normalisht unë në gjej tonë dhe kam qef, madje edhe kritikat e tyre jam shumë i kënaqur që të ndjej që mund mënyrë që të përmirësojmë punën, por Matka do jetë në Shkodër dhe do njekin ekipin në çdo hall dhe në çdo qelizë. Matka do të jetë në Shkodër. Kjo është besoj lajmi i parë që ka dalë, por natyrisht që ju, siç e thatë, keni pas shumë kontakte edhe në Shkodër. E ka pranuar edhe Rudi Vata apo ndoshta të tjerë specialistë. Çfarë dëgjoni nga këto specialistë, njerëz të futbollit për problemet, për atë se çfarë duhet ndryshojnë në skuadër? Apo tashmë e keni një ide të qartë? Unë punoj shumë me stafin tim dhe mundohem që t'i ndihmojmë gjithë. Rudi Vata është një emër i madh i futbollit dhe normalisht ne mundohemi që të marrim sa më shumë këshilla për ndërtimin e projektit tonë. Dhe ndoshta këta emrat e mëdhenj janë një pjesë e rëndësishme e procesit, marrin këshillimet që japin që të ecim në një rrugë, në mënyrë që të gabojmë sa më pak, sepse gabimet janë njerëzore dhe nuk mund të them se nuk mund të gabojmë. Kështu që unë jam i hapur me ndëgju gjithë emrat e mëdhenj dhe kjo do të jetë një rrugtim i mirë për vllaznin që në kuptimin të bëjmë sa më shumë zëna pozitive dhe të kemi sa më shumë lobe të mira për zhvillimin e vllaznisë. Çfarë thonë? Do të jetë vështirë? Tash kritika ka, gjithandaj janë situata që kanë kaluar të vllaznia, të cilat kanë kriju normalisht vend për kritika dhe vend për sa rezultatet kanë mungu, por ne jemi gjithmonë të angazhuar që të ndëgjojmë ato gjëra që kanë me qenë në vlerë të vazhdueshme. Unë duhet bëj një njoftim faktikisht, edhe kjo është një diçka shumë pozitive. Bashkia Shkodër ka vendosur anëtar të ri të Këshillit Mikqyrës, të cilat janë emra të mëdhenj të sportit shkodran, përveç detyrës tyre kryesore që do të kenë lidhje me pjesën e modalitetit të Këshillit Mikqyrës. Ata do të na asistojnë edhe në pjesën e këshillimeve dhe në pjesën e strategjive që do ndërtojmë. Janë dy emra të mëdhenj, po filloj me dy emra të mëdhenj të futbollit, Ramazan Ragami, i cili ka një vlerë shumë të madhe për Shkodrën. Po thua Ramazan Ragami që thonë gjithçka për futbollin. Nuk kam që më thonë më tepër. Por ai është në Amerikë për momentin, por normalisht do të asistojnë në pjesën e nga atje, por në një të ardhme të afërt shpresojmë që do të vinë edhe në Shkodër dhe do të jetë prezant këtu. Është Astet Afizi dhe është një emër shumë i madh. Astet Afizi është antari i Këshillit Mikqyrës? Po, antari i Këshillit Mikqyrës. Pastaj janë tre emra të shumë që kanë lidhje me menaxhimin. Është Shpëtim Çuku, i cili ka qenë më përpara. Është Benjamin Naku, që është pjesë e sportit dhe edhe pjesë e menaxhimit.
Dhe kemi një emër, se unë kam një respekt veçantë për te me thonë drejten, sepse është një emër që ka arrit në rezultatet jashtëzakonshme në sportin e femrë, është Lazem Atlia. Ne duhet të krijojmë një lidhje më të fortë me futbollin e femrë në mënyrë që t'i promovojmë bashkërisht me ekipin, edhe ardha e tij edhe si antari i këshillit të miqësisë do të jetë një risi dhe një tjetër është ka qenë gjithmonë dashamirës mbështet si vllaznis. Tashmë me këtë funksionin besoj që do të jetë edhe më afër. Shumë. Edhe unë jam shumë optimist se do të ndikojnë pozitivisht për rritjen e. Është zyrtarizuar këshilli i miqësisë? Po, me sa mund dini, është regjistruar në QKR që janë të vendimet. Dhe është diçka që kush mund ta shohin se është. Pra do të jetë përveç në rolin e këshillit mbikëqyrës do të jetë edhe një këshill tjetër, këshill ndoshta edhe teknik sepse janë edhe njerëz të sportit shumica atyre. Po, absolutisht. Specialistë dhe emra të mirënjohur të futbollit. Kjo ka qenë edhe qëllimi si të jetë përveç rolit tyne si kanë rol të pjesa SHA, se të jenë njerëz si do të na japin këshillat e duhura në momentin e duhur edhe ta ndihmojnë për përgatitjen e strategjive që të arrijmë aty ku dona. Duke që vllaznia po plotësohet, po konfigurohet e plot tashmë. Ka munguar këshilli mbikëqyrës për disa kohësh, e kemi, ka munguar sponsori, njeriu që do të financojë, e kemi, presim gjërat mëdha ndoshta për sezonin e ardhshëm? Ne kemi hyrë për gjërat mëdha, për objektivat mëdha, dhe siç e thellë ti, arkitektura tash ka filluar mu ndërtu, jo ndërtu shtyllat, është ndërtu baza fort. Dhe tash mesim me ndërtu çatin si mënyrë si ta bëjmë shtëpinë sa më të mirë dhe sa më konkurruese dhe të që vitin tjetër shifen komplet rezultate të reja. Matko pritet filloj punë. Po, ditët e ardhshme. Por natyrisht ka edhe enigma për tjera, të cilët ndoshta besoj që do të zgjidhen në ditët e ardhshme, duke filluar nga çështja e trajnerit. Dedja e deklaroi mbrëm që kontrata ime ka përfunduar deri këtu ka qenë dhe tashmë do të pres se çfarë do të vendoset. Ka një vendim apo është herë ndoshta apo pak ditë? Tash është herët. Në faktikisht ne duhet të vendosim shpejt për shumë gjëra, sepse koha është e shkurt. Pikërisht, kampionati i ri për ditë fillon në datën 12-13 shtator. Pikërisht, edhe ne duhet përgatitemi për fazë përgatitore, duhet përgatitemi për rikonfigurimin e ekipit. Kështu që koha është e shkurt, po në ditë vijim do kena rezultatet, në kuptimin do kena njoftime të reja, po punojmë fort për komplet ndërtimin e strukturës. Matkoja si do finalizohet, besoj shumë shpejt do jetë pjesë e rëndësishme për ndërtimin e kësaj arkitekture të re të ekipit. Profesor Dedja është, siç e përmenda, është një emër i madh për Shkodrën edhe ka dhënë një kontribut jashtëzakonshëm, edhe unë e përshëndes edhe falenderoj shumë. Por në ditë vijime do të kena njoftime të reja dhe do të jenë pjesë e vlerësimit të specialistëve pastaj. Një vllazni që do të formatohet ndryshe besoj. Por ka shpeshherë një ide të bëhet me Shkodran, të mos bëhet me Shkodran. Në fakt nuk është e prerë me thik besoj kjo. Unë i kam dhënë një direktiv drejtuesave në kuptimin teknik që do të vinë dhe kam folur me ta, unë i kam thënë se gjithmonë ndërmjet dy vlerësimeve, gjithmonë duke vlerësuar pozicionet dhe duke vlerësuar objektivat e reja, gjithmonë prioritet do të jepet Shkodranëve, sepse Shkodran kanë shumë avantazhe, luajnë në kuptimin e fanelës, janë shumë më afër fanelës, por ne duhet të jemi ftoftë në disa gjykime, sepse ekipi do ndërtohet me disa objektiva. Dhe në fund gjithë njerëzit presin disa objektiva. Kështu që oferta e parë absolutisht do të shkojnë Shkodranëve, por do jetë vlerësimi pastaj teknik si do të bëjnë atë finalizimin. Ka një ide konkrete sa përqind e skuadrës aktuale do të mbetet? Nuk di që them, unë di të them se pjesa, sidomos lojtarët e ri me perspektivë duhet të jenë pjesë e ekipit, por do të jetë diçka teknike. Nuk më pëlqejnë disa lojtarë si Alban tash si tifos, edhe kam simpati për ta. Por stafi teknik që do të vendos. Por do të jetë stafi teknik, janë kemi filluar disa po quajmë disa piketa që kemi hall, por shumë shpejt do të jetë njoftime të vazhdueshme. Zoti Xhafi do të na pres për pak çaste sepse kemi një lidhje të drejtë për drejtë me një emër të njohur të futbollit shkodran dhe atij shqiptar Armando Cungun, i cili ka bërë një sezon të mirë me skuadrën e Laçit. Cungu, përshëndetje. Përshëndetje Xherxhi. Të uroj për paraqitjen e mirë me Laçin dhe sigurimin e objektivit për çën në Kupën e Evropës edhe këtë sezon. Faleminderoj shumë për urimin dhe me që gjej rastin nëpërmjet edhe televizorit tuaj. Përshëndes ekipin e vllaznisë për suksesin e djeshëm, por edhe
presidentin apo sponsorin, nëse mund të them kështu, aktual të ri të Vllaznisë, zotin Xhaferi, dhe uroj me zemër që të filloj nga sotmja një histori tjetër për Vllazninë e Shkodrës. Me që përmendet Vllaznin më përpara se Salaçin, ju kemi parë dje në tribunën e stadiumit, me mision për të parë ndonjë lojtar apo ndoshta edhe ndonjë arsye tjetër? Jo, të jemi sinqert, misioni vetëm ka qenë thjesht edhe vetëm për të kenë një shkodran, një tifoz më tepër për Vllazninë e Shkodrës, paktën moralisht për ta mbështetur. Asgjë më tepër. Vazhdoni të jeni tifoz i Vllaznisë? Po si mund të jetë ndryshe gjë, një shkodran? Mendova se mos jeni bërë me Laçin. Jo, jam me Laçin, jam me çdo ekip që mund të aderoj dhe natyrshëm profesionalizmi ma kërkon që të bëj punën time më as mirë të mujtën. Edhe duke luajtur kundër Vllaznisë, por nuk mund të them vetë që nuk jam shkodran dhe që nuk e kam prejmare Vllazninë në zemër. Kjo është largëmendsh, po ta mendoj ndryshe. Por duke e parë në stadium dhe duke qenë në tribunën, natyrisht edhe kohë, merkato dhe trajnerësh, ndoshta për shumë kënd lind dhe ideja me një rikthimi të mundshëm të Cungut apo është në kontratë me Laçin? Jo, nuk ka çështje kontratash, se trajnerët e Shqipërisë para kanë kontrata afatgjate. Kështu që megjithatë unë falenderoj edhe për urimet e fillimit, kam qenë shumë mirë, jam ndjenjë shumë mirë të Laçi këtë sezon. Duke bërë një sezon mund të them të shkëlqyeshëm, ka një moment shumë i vështirë që ishte ekipi, arritëm të shkoshim vendin e tretë me shumë dinjitet, me shumë lojra të mira, me rezultate të mira. Dhe të shkputën nëse mund të them kështu edhe nga vende tjera, nga vende 4-5 apo më tepër. Të lesh partizani 11 pikë mbrapa, besoj se nuk është pak për një ekip si Laçi. Kështu do të them do të vazhdoj në Kupat e Evropës dhe mendoj natyrshëm që do të kenë edhe bisedimet tona me presidentin e klubit për të sqaruar disa gjëra dhe për të patur. Cungu në Shkodër, në emisionet televizionet lokale, natyrisht flasin për Vllaznin, për sportin shkodran, por natyrisht vëmendja është edhe për sukseset e trajnerëve dhe sportistëve shkodran në ekipet e tjera, por edhe jashtë vendit. Ditët e fundit ka pas edhe një tip sondazhi të disa mediave apo specialistëve të ndryshëm në Tiranë për trajnerë më të mirë të sezonit dhe në 3 trajnerë më të mirë ishin Ekboj Tiranës, Armando Cungu dhe Edi Martini. Të jenë 2 shkodran në 3 më të mirë të sezonit, besoj që është një sukses për Shkodrën dhe për shkodranës. Po është e vërtet, jo vetëm Shkodra, po unë mendoj se gjithë Shqipëria ka mësuar prej Shkodrave, prej Shkodrës. Tu ka ardhur topi i parë, tu luajt loja e parë, tu janë krijuar skuadrat e para, tu është ekipi më i vjetër në Shqipëri. Shkodran kanë ata që i kanë dhënë tonin futbollit, jo vetëm Shkodran, por edhe shqiptar. Kështu që nuk është në një çudi e madhe. Me që më bënë edhe këtë pyetje, unë e kisha lënë fakt për fund, por tash po e zëroj. Nëse mund të them kështu, komplimente maksimale edhe për kolegun tim, për shokun tim Martini, i cili ka bërë edhe një sezon të shkëlqyeshëm tek Durrësi dhe meriton edhe patjetër fjalë shumë mira dhe respektin e duhur sa i përket punës që ka bërë. Kështu që nuk është rasti besoj që 2 shkodran janë në 3 trajnerët më të vlerësuar të këtij sezoni. E morët Laçin pas largimit të Starovës në pozita as pak të mira, por e quat vendin e 3. Besoj që dora juaj është e dukshme tek ky ndryshim rrënjësor tek Laçi. Thjesht e mundu me bë punën time Gjergji, ashtu që mundu me bë maksimumin gjithmonë kudo që kam qenë. Tashmë jam 10 vjet trajner në Superligën shqiptare. Dhe kudo që kam qenë mundu me bë maksimumin tim. Njëtën gjë kam bërë si mjet edhe tek ekipi i Laçit. Kështu që jam dakord që sukseset natyrshëm që i shpërdahen, normalisht që dorë shumë të rëndësishme ka trajneri në çdo klub, por nuk mund të rri pa përmend edhe drejtuesit e klubit, dhe sidomos sportistët, të cilët realisht është një grup shumë i mirë sa i përket rrallë karakterit, janë djemë të ri, që e dojnë shumë sportin, që punojnë me seriozitet dhe që kanë dhënë maksimumin në fushën e lojës. Cungu Laçi kur ke karakterin e duhur dhe kur e lën sportin, natyrshëm që mendoj edhe ata cilësi vehen në punë shumë më mirë dhe dalin në sipërfaqe, nëse mund të them kështu, cilësitë e çdo individit, kur kanë karakterin dhe dëshirën për të fituar. Cungu Laçi merret si shembull në futbollin shqiptar, një ekip i qytetit vogël, një ekip ndoshta me buxhet jo të madh, siç mund ta kenë disa skuadra të tjera, por është çdo vit në Kupat e Evropës. Unë në studio jam me sponsorin e Vllaznisë, zotin Alban Xhaferi. Mund të kenë një këshill se si se transferojnë Laçin në Shkodër, ndoshta me ato financat që ka, me atë mënyrë se si punohet, ta bëjmë edhe Vllaznin të tillë të jetë suksesshme. Atëherë shumë e thjeshtë, këshilla është shumë e thjeshtë. Nuk bi dakord që
leko çdo gjë, natyrshëm që është një shtyr shumë e madhe. Edhe duhet për pas një ekip cilësor duhet kesh investimet e duhura, por megjithatë duhet të kesh dëshirën e mirë, njetin e mirë dhe pastërtinë e duhur për të bërë një punë të mirë. Dhe ky Xhan Fakban Laçi ka një president prej vitesh, të paktën mund të ketë 12 vjet Superligën shqiptare, që me investime si statu jo të ekipeve me shumë emër në thojza, por me djemtërinë e përgjithësi, menaxhon në mënyrë më të shkëlqyeshme të mujtur në ekipin e vet, klubin e vet, jeton më saktë në klubin. Natyrshëm, ka stafe të reduktume, jo se nuk ka dëshirë për të pas shumë, por në shqiptarët e kena i thjesht vështirë për të pas shumë njerëz rreth vetit, që sa më pak njerëz, sa më i shkurt jetë zinxhiri, as më e mujtën është kontrolli i punës, korreksia në punë dhe suksesi. Mendoj që kjo është primarja, pra duhet zgjedhë njerëz të duhur dhe të kenë dëshirën e duhur, njetin e mirë për të ndryshuar për mirë diçka, për të bërë punën ashtu siç duhet për ta bërë, dhe sidomos për quajmën e vllaznisë, sepse më vjen keq për të thënë, por vllaznisë ka fundi vite, nuk ka kur shkon më fund. Kështu që mes me shpresën edhe të ringjallë, nëse mund të them kështu, futbolli i Shkodrës. Pra kjo ishte këshilla. Duke njohur edhe zotin Xhaferi që të jetë ky personi i cili do të fillojë në impulset e para të ringjalljes futbollit të Shkodrës. Zoti Xhaferi e morët këshillën e Cungut. Faleminderit Armando, unë na kemi një njohje të vjetër me Armandon dhe unë e përshëndes në këtë moment. Ai është një trajner si me i vlerë shumë e madhe për qytetin, edhe kjo është edhe pjesa e asaj si ne na shqetëson, sepse vllaznia ka eksportu emra të mëdhenj gjithandaj, po për vete ka ngel të nivele edhe këshilla e tij është shumë e vyme edhe shumë e drejtë faktikisht, sepse Laçi është një ekip që nuk ka një buxhet jashtëzakonshëm, po ka një mirë menaxhim, saktë edhe shumë racional të fondeve dhe ka arritë objektivat më të mira, të mundshme. Dhe kjo normalisht është edhe falës punës së Armandos atje. Kështu që falenderoj për këshillën e juaj suksese, Armandos, edhe këta këshillat e tyne janë të rëndësishme për ne. Janë diçka, po flasim për vllaznin, po flasim për njerëz të cilët po kontribuojnë diku tjetër edhe jo në Shkodër. Fakt vllaznia ka pas ta njerëz në Shkodër, por Shkodra ka nevojë me dash pak më shumë vetin. Kjo është ndoshta problemi momental i Shkodrës. Absolutisht, ne duhet të rregullojmë shtëpinë tonë herë, ta bëjmë sa më të mirë. Edhe për Shkodrën është kënaqësi, si edhe pse eksporton futbollista, kjo është diçka shumë e mirë. Edhe trajnerë ka vlerë për qytetin, por duhet të rregullojmë shtëpinë tonë, kjo është shumë e rëndësishme dhe emrat e mëdhenj duhet mundona. Tana mundësina të imojmë Shkodrën, pastaj kjo është një konkurrencë e lirë dhe është një treg i lirë si gjithë secili do të vlerësohet sipas planeve. Një këshillë e morët. Ka një eksperiencë që punon prej disa vitesh në skuadra të ndryshme të suksesshme, është vetë i suksesshëm dhe besoj që edhe këshilla e Cungut të vlen për ju zoti Xhaferi. Ajo fjala si leku nuk është gjithçka, është këshilla më e duhur, është më e saktë. Cungu, ko pushimesh apo keni filluar të mendoni për kupën e Evropës? Në fatkeqësisht kena pas mundësia të shanse me bërë pushime si mjet, sepse pandemia besoj krijoi probleme jo vetëm në Shqipëri, marr botën, por sa i përket futbollit, kështu që nuk ka vetëm 5 ditë që marrë kampionatin, nëse mund të them kështu, ose më saktë mbrëm marrë Kupa e Shqipërisë, pra sezoni u mbyll mbrëm. Dhe më duhet mos nesër të filloj të vite, sepse nuk kam më kohë në dispozicion, kam vetëm 2 javë për të përgatitur për ndeshjen e Europës, kështu që duhet mendojmë për ndeshjen e Europës. Pra Armando Cungu do të jetë sërish edhe sezonin e ardhshëm tek Laçi? Thash, unë pëlqej që ta mbyllsh kampionatin, sepse punome me seriozitet dhe në takotit i merresh afritë e punës, se jo rrallë herë që thënë edhe që punon gjatë gjithë vitit edhe ndoshta për një mos rakordancë, se mund të them kështu mes drejtuesave edhe trajnerit, në shpeshherë që mund të largosh edhe shumë shpejt pa mbyll kampionatin, që unë kisha dëshirën ta mbyllsha kampionatin, siç kurse kam edhe dëshirën ta lësh ndeshjen e Europës, sepse realisht në takon mu bashkë me ata djem për ta bënë gjatë tillë, sikurse është fakt që kam raporte tepër të mira miqësore në radhë parë, madje edhe profesionale natyrisht me drejtuesit e klubit të Laçit dhe veçanti me presidentin. Thash më përpara janë disa gjëra detaje të cilët duhet i sqaroj përpara se të them okej apo jo sa i përket sezonit kaluar. Cungu, të uroj suksese dhe shpresojmë një karrierë sa më suksesshme kudo që të jesh. Edhe unë ju falenderoj ju, gjithë në veçanti, televizorin tuaj, dhe
me gjitha natyrshme o vllazninë dhe zotin Xhaferi. Për një fillim thash, një histori tjetër, një faqe tjetër të re, të suksesshme dhe shpresoj që të harrojmë dhe la maskrave vllazninë 8 viteve të fundit. Që shumë suksese vllaznisë. Të falenderoj Xumo. Kishim një ide për të patur në këtë lidhje sonte edhe një tjetër trajner të suksesshëm Edi Martini, i cili mbrëm ka fituar Kupën e Shqipërisë me Teutën, por duket që është i pamundur, telefoni i tij është i fikur, ndoshta i lodhur nga gjitha i sezon, por i kënaqur sepse është kurrizuar si fituesi i Kupës së Shqipërisë. Megjithatë, zoti Xhaferi, për një fillim të ri thotë edhe Cungu, duket që është një shprehje që përdoret për politikë, por duket që vlen edhe për sportin tani. Normalisht. Tek vllaznia duhet një fillim i ri. Duhet një fillim i ri, edhe për këtë gjë ka marrë dhënë për një fillim të ri, objektiva të reja, plane të reja dhe tash koha është e shkurt, por mendojmë se në ditë vijim gjithçka do të qartësohet. Ka një plan kur do të jetë ekipi në stërvitje? Mendoj me një javë është ajo pjesa si tash pushojnë të lojtarët edhe shumë shpejt. Direkt nuk ka kohë me prit. Nuk ka kohë sepse sezoni fillon me 15, duhet bëhet një fazë para përgatitore. 2-3 javore. 2-3 javore që do vendosim ku ta bëjmë, do jetë brenda Shqipërisë, sepse është edhe kushtet e pandemisë, është e pamundshme për të dalë jashtë. Kështu që shumë shpejt. Ne po punojmë se është ajo shpreha nuk na zën gjumi natë. Pra brenda kësaj jave do të jetë drejtori në punë, besoj do trajneri i ri do të mësohet emri i tij. Mendoj se brenda javës do keni lojë me treja, edhe njëkohësisht përveç siç e thotë jo pjesa e drejtorit dhe trajnerit. Kur janë drejtori trajneri pastaj edhe lojtarët normalisht. Jemi në kontakte me disa lojtarë, edhe me lojtarët aktual të ekipit, vazhdueshme, por gjithmonë fjala në fund do t'i metet te drejtuesave të ri për vazhdimin e. Po flitni në kuadrin e organizimit të vllaznisë, cili është roli edhe i administratorit të Lici? Keni një bashkëpunim të plot me zotin Lici? Aktualisht kemi një bashkëpunim plot, nuk ose ka një problematik po quajmë sepse nuk ka. Jo ideja. Nuk ka arsye. Vendos për Diarmatin, domethënë është të gjithë palët janë dakord për. Kjo është pjesë e grupit punës. Ne normalisht në bazën e kandidaturave bëhet një vlerësim, një skanim të grupi punës. Pra për çdo ide merret mendimi të gjithëve pjesëtarëve. Absolutisht, ka një konsensus edhe na shpresojmë që të ecim këtë rrugë. Ka një ide edhe për akademinë. E keni përmendur shpesh që duhet ndryshuar shumë gjëra tek akademia, te mënyra e funksionimit. Çfarë konkretisht? Akademia fakt është pjesa më kritike, por më potenciali i. Po jo ndërpres, por dëgjoj ditët e fundit lajme të mira për ekipet tjera të Superligës. Skënderbeu do të shes 500.000 një lojtar, një ekip tjetër të shes një lojtar tjetër, po janë shumë të ardhura për një klub futbolli. Është pjesa më kritike për momentin, po duhet të jetë pjesa më e rëndësishme për rritjen e të ardhurave të ekipit, të SHA-s. Dhe normalisht ne si sponsor, sepse marrëveshjet do të jenë ndërmjetëve. Kështu që tek akademia do ndërtohet një plan i ri pune të rrallë parë herë, duke u bazuar gjithmonë tek prodhimi që do të jetë lojtarët. Mu nuk më intereson shumë pjesa e titujve, sepse un kam pa vitet e fundit që po doli U15, U16 mori titullin. Kjo është një diçka si nëse do të realizohet do të kishte qenë e mira, por targeti kryesor është prodhimi i lojtarëve, me qëllimin e parë për të furnizuar ekipin e parë. Dhe pjesa tjetër pastaj për të krijuar të ardhurna për ekipin në mundësinë e shitjes së këtyre lojtarëve eksportimit në Shqipëri apo jashtë shtetit. Gjithashtu është edhe ndërtimi i ujit të njishit këtë vit, i cili do të jetë një hallkë e mirë për lojtarët U19 në mënyrë ato që mbarin moshën, në mënyrë që mos sepse luajta në ekipin e parë ka ato dilemat e veta dhe përgatitja duhet me qenë nivele shumë të larta. Kështu që uji i njishit do të jetë një hallkë e rëndësishme, bashkëveprimi në mes ekipit parë edhe U19. Dhe kjo do të jetë një rëndësi. Kjo do të thotë që vllaznia do të shkrihet? Kështu është plani. Do të jetë pjesë e diskutimeve, por nuk është nevojshme të mbahen dy ekipet. Nuk është nevojshme më. Tek akademia do ndryshojnë edhe emrat apo mënyra e punës? Do ketë ndryshime në radhë parë të mënyrës së punës, se kjo është më e rëndësishmja, por në kuadrin e riorganizimit mund të ketë edhe ndryshime të mundshme, nuk është një përjashtuar. Një nga problemet serioze që ka hasur akademia, por ndoshta edhe ekipi i parë është mungesa e terrenit sportiv. Kjo është pikë. Çfarë do ndryshoj në këtë aspekt? Kjo është një pikë, kjo është një plan, faktikisht si duhet punojmë me një plan afatmesëm, tash se ideja për të siguruar një apo dy fusha ndoshta më tepër. Po, kjo është në mënyrë emergjente duhet të shohim mundësitë me fushat aktuale,
me pjesën e privatit se si mund të i përdorim në mënyrën më eficiente fushat. Po një plan afatmesëm duhet të shohim mundësitë edhe ekipi, sepse me sa kam informacion edhe Federata e Mbështet bashkinë për ndërtimin e fushave. Për zhvillimin e të rive. Kështu që do shohim mundësitë për ndërtimin e fushave të reja, edhe ndoshta si sponsor do shikoj disa mundësi ndërmjet kompleksit që po zhvilloj për basketbollin për të bashkangjit disa fusha të reja e futbollit. Dhe normalisht këtë do të jetë pjesë edhe ndoshta e thirrjet për pjesën e biznesit, si nuk është jashtë interesuar për me zhvillu pjesën e infrastrukturës të futbollit, do të jetë një mbështetje në kuptimin e ekipit, po një zhvillim biznesit për te. Stadiumi Loro Briçi do të jetë një aset më shumë për ta vënë në dispozicion të SHA-s të Vllaznisë për të krijuar ndoshta të ardhmen më tepër? Stadiumi Loro Briçi duhet vënë në funksion në shumë plane. Në radhë parë, inshallah, mbyllet pjesa e pandemisë dhe kemi sa më shumë tifozë. Hapet pjesa e tifozëve, sepse dje për shkakun ishim në një situatë shumë kritike, shumë kërkesa dhe nuk kishim mundësi me plotësu, madje bëmë edhe një kërkesë te Federata, por nuk gjet me kuptimin është situata ne kuptojmë si për pjesën e përgjigjes tyne. Kështu që duhet zhvillohet në radhë parë në planin e tifozave, që shpresojmë që të lirohet, por njëkohësisht duhet zhvillohet edhe në kontekstin e shfrytëzimit më eficient ose më mirë një fillim i të ri shfrytëzimit të ambienteve që janë te stadiumi. Sepse shumë mirë pjesa administrata do të shohet mundësia për akomodimin atje, sepse ajo pjesë integrale e SHA-s nuk ka arsye pse të jetë shpërndam dhe roli për shkak drejtori i ri teknike do të shohet mundësia si të akomodohet tek stadiumi. Akomodimi, zyrat, do të shohet mundësia e ekipit që të përdoret niveli i video veç konferencave që do pjesa mediatike që do zhvillohet më mirë, po edhe te pjesa video scouting që të përdoret çdo javë për prezantimin e lojës të ekipit kundërshtar. Komplet struktura e stadiumit duhet të punojmë bashkë me kryetarin e bashkisë që të ndërtojmë një eficiencë shumë dhe qena të jetë atje. Të kthehet në një ambient vërtet sportiv. Jetën ditën e ndeshjes, por jetë absolutisht. Aja është një aset për Shkodrën. Është një aset që ndodhi edhe u bë një moment shumë bukur që falë mbështetjes qeverisë direkt kryeministit. Kështu që ajo strukturë duhet vendoset direkt në eficiencë për komplet strukturën e ekipit. Skuadra do të fillojë punë shumë shpejt, ka natyrisht me pretendime, por nuk do të jetë lehtë, sepse janë 10 skuadra sezonin e ardhshëm. Kemi një Tiranë kampione që tashmë fuqizohet me pjesëmarrjen në Kupën e Evropës, kemi një Kukës që nuk hec dorë nga pretendimet, kemi një Partizan që nuk hec dorë, por kemi edhe një Laçi Teut që gjithmonë qëndrojnë aty afër, kapin ndonjë trofe shkojnë në Kupën e Evropës. Pra Vllaznia ndoshta nis nga vendi 6 për të tentuar ngjitjen. Do të jetë e vështirë? Është vështirë sepse konkurrenca nuk është e lehtë, por me organizimin e ri, objektivi do të jetë që të kapim një ndër Kupat e Europës, edhe do të pretendojmë për kupën. Ka skuadra, ka rritje nivelit, sidomos Tirana edhe Partizani do të ketë një reorganizim, Teuta gjithashtu. Do të ketë një gard fort, por Vllaznia emri i madh, edhe ne urojmë që të kthehen edhe tifozat në stadium, se do të jetë një mbështetje e madhe, do të jetë lojtari 12 që do të japë një spuntë shumë të madhe. Kështu që ne nuk kemi frikë, asnjë skuadër, bile Vllaznia duhet ta kenë frikë ata, sepse Vllaznia thashë është një emër i madh, edhe Vllaznia hin objektivin e vetëm për të konkurruar me çdo ekip të kampionatit. Duke folur gjatë gjithë këtyre 2-3 muajve të fundit veç për futboll, duket që keni harruar basketbollin. Janë bërë xheloz tek basketbolli? Nuk ka nuk ka zhvillim. Nuk ka zhvillime. Nuk ka zhvillim për fat keq, edhe basketbollin e kemi. Çfarë ndodh sepse kemi shumë për zemër që nuk ka një vendim konkret për kampionatet e sezonit të kaluar. U bonën faktikisht disa për mendimin tim ishte një gabim i federatës që në fillim nuk e ndërpreu. Unë i bona këshillimit e duan që në mars i kam thënë se duhet ndërpret kampionatin, nuk ka arsye që zhvillojnë. Sidomos edhe doli kjo gjasi, Vllaznia që në fillim tha se nuk do të marrin pjesë. Dhe normalisht është e zaru pjesa e kampionatit kaluar, nuk ka ç'a diskutohet më. Por ka një pikë pyetje të madhe për vazhdimin e kampionatit atje. Me këtë situatë duhet që statutori nuk do të kemi kampionat. Gushtit mbledhet FIBA, do të ketë një mbledhje, edhe do të vendoset për vazhdimin jo vetëm në Shqipëri, por në komplet pjesën në Europë.
kryesisht, se në Amerikë ka disa vendime tjera me stadione. Kështu që na presim vendimin e FIBA-s dhe aty jemi në një situatë që nuk dim të marrim asnjë hap, asnjë vendim. Unë lojtarëve vendor i kam bërë thirrje që ata duhet të jenë pjesë e vllaznisë në VMC, por do shifen shumë faktorë. E para faktori i fillimit, e dyta faktori se si do të fillojnë me tifoza, pa tifoza, sa do të jetë i gjatë kampionati, sepse ka edhe kështu dyshime se mund të fillojë ndoshta në një periudhë më shtatorit ose në dhjetor ose në shkurt, si do të jetë një skenar shumë i keq. Dhe në varësi të këtyre vlerësimeve do të fillojmë punën për organizimin e. Por ju personalisht më mirë sepse ato lekë që ndoshta kishin në mend të investonin tek basketbolli fillimisht, jeni të përqendruar tek futbolli për ta bërë atë ekipin që duhen të gjithë. Unë mendoj si qeveria është në rrugën e duhur për aprovimin e ligjit sponsorizimeve, që do të japë incentiva shumë të mira biznesit për të. Çfarë përfiton konkretisht? Do të rritet niveli me stadioni i kthimit mbrapsht të pjesës të atim fitimit që ti investon tek pjesa e sportit. Futbollistët nuk do të tatonë, është njëri nga vendimet. Ka disa vendime, kështu që unë mendoj se do të ofrohen edhe sponsora. Ne kemi pas sponsora të basketbolli, edhe mendojmë se ata sponsora do të jenë vazhdim të rrogtimit. Kështu që unë për mendimin, siç e tha Cungu, nuk është vetëm çështje lekësh, është çështje mirë menaxhimit. Dhe nëse na do të vazhdojmë atë rrugën që e lëmë, dhe do të jetë një ekip i mirë pretendent dhe do të ketë interes i duhur, bashkë me mua do të jetë afruar edhe sponsora të tjerë që do ta çojmë Vllaznin basketbollar vetëm objektiv është për me arrit me marrë titullin. Nuk kemi objektiv tjetër. Diçka interesante kur përmendën titullin sepse kanë mbetur të dy, edhe futbolli, basketbolli te titulli numër 9. Ai 10 për të vendosur yllin fanel ende nuk është konkretizuar, as te basketbolli dhe as te futbolli. Në epokën Xhaferit do të ndodhin këtu? Inshallah. Mendim Zotit. Kompleksi sportiv. Është një projekt edhe, po gjithmonë pandemia i ka bllokuar gjëra. Kemi bërë ca thjesht ca rregullime të brendshme, si po punohet diçka. Por pandemia është momenti si nuk kuptoj edhe biznesi nuk ka kaluar momentet mira në këtë periudhë. Gjë nuk po kalon në momentet mira. Që shpresojmë të rregullojmë. Për të rikthyer tek futbolli, trajneri do të jetë shkodran i huaj, ka një ide konkrete? Ka disa kandidatura edhe të huaj. Jemi në vlerësim të disa emrave, që janë emra goxha me nivel edhe me një background shumë fort. Edhe pjesa shqiptare normalisht që është për të vlerësuar, sepse ka trajnera jo vetëm shkodran që siç ishte rasti i Cungut, por edhe trajnera të tjerë që kanë emër dhe kanë pas rezultate të larta, por të lajmë pak kohës. Mund të jetë më lehtësi veprimi me afrimin tuaj si sponsor tek Vllaznia, sepse ti është duke qenë një klub me financat të bashkisë, ka pas probleme edhe procedurash, tenderimesh apo gjëra të tilla. Me afrimin tuaj. Do mundona që të relaksojmë sa më shumë pjesën e pagesave. Do mundona sa më shumë që lojtarët fillimisht të marrin pagesën e duhur, kohën e duhur. Ndoshta që ka qenë një nga problemet kryesore. Nuk ka munguar shumë gjëra, unë me çka kam pa unë pak në vitin e fundit, nuk ka pas një problematik të madhe të rrogat. Rrogat thjesht janë vonuar sepse janë vonuar sepse lojtarët duhet me kuptuar diçka, sepse me bashkinë rrogat i kanë sigurt 100%. Duhet me kuptuar sepse në klube të tjera dëgjojmë lajme që ka 4-5 muaj pa rroga dhe ftisë i marrin. Jena të ndershëm, nëse flitet, unë po flas për veti, nuk duhet të flas për asnjë, po Albania është një biznesmen, një individ, po gjithmonë bashkia është bashkisi, nuk vdes kurrë, është shpreha. Kështu që nuk ka pas disa problematika koha pandemisë e tjerë, na do të mundohemi që ta përmirësojmë maksimalisht. Dhe do të asistojmë që të plotësojmë çdo boshllëk që mund të krijohet nga kjo gjë. Dhe mund të kesh natyrisht më tepër kërkesë llogarie. Ajo është e para. Ajo është e para. Në Xhaferit të falenderoj që ishe sonde dhe shpresojmë që herën tjetër pastaj të tretën të kemi lajme të mira. Lajme të mira për rezultatet, në mënyrë se të jetë Vllaznia aty ku duhet të jetë. Falenderoj për ftesën, për emisionet që bën dhe faktikisht intervistat me ty janë gjithmonë një fillim i ri. Kështu që kur flasim për sportin në Shkodër, natyrisht të gjithë besoj nuk ka shkodran që nuk don të dëgjojë për mirë emrin e Vllaznisë. Absolutisht, për gëzime, për punën. Faleminderit. Të nderuar televizionistë, kaq për këtë pjesë parë të emisionit. Në pjesën e dytë, siç thash, do të ketë një speciale mbi suksesin e Vllaznisë së femrave, e cila është shfaqur dhe fituese për herë të 7 e Kupës së Shqipërisë.
Me ka që japin fund transmitimi jo vetëm këtij emisioni, por tek këtij sezoni sportiv në Sport Arena do të takojmë muajin e ardhshëm me sezonin e ri sportiv. Natën e mirë. Në futbollin shqiptar të femrave ka vetëm një emër, Vllaznia. Skuadra Shkodrani fiton një tjetër trofe, atë të Kupës së Shqipërisë që ashtu si titull kampion, janë 7 rradhazi, nuk ka kushon më bukur për këtë ekip. Në 7 vite ekzistencë i ka dhuruar Shkodrës plot 14 trofe. Ky i fund në fakt nuk rezultoi të vështirë për të fituar. Dhe Apollonis në Elbasan Arena, vajza shkodrane treguan supremacinë e tyre dhe adolën të fitojnë me rezultatin e pastër 4-0. Ka qenë një përballje përgatitur në mënyrën e duhur nga ekipi kuqiblu, që dukej shumë mirë për të fituar në kundërshtari, i cili ishte i vetmi që kishte marrë një barazim prej 7 vitesh dhe fusha lojës e tregoi këtë gjë. Pas goditjes së traversës në minutët e para, do të vinte edhe goli i avantazhit. Pas një goditje këndi, Lufo gjendet e lirë brenda zonës fjerake dhe dërgon topin në rrjet. Është minuta 9 dhe loja sapo ka nisur. Vllaznia vjen të dominoj. Dhe 10 minuta më vonë, mbrojtësia Majt Leba shënon një gol shumë të bukur me një goditje të fortë me tematin e saj nga jashtë zone. Pas këtij goli Apollonia duke së dorëzohet dhe kështu do rezultonte në minutën e 37 dhe ishte një aksion tjetër i bukur i vajzave kuqiblu dhe gjinë të dërgonte topin sërish në rrjet. Pjesa e parë do mbyllej në shive 3-0. Në të dytën, pas një prekje të topit me dorë nga një mbrojtëse fjerake, arbitria Emanuela Rusta do akordonte një penallti nga pika e bardhë. Megi Doçi nuk fal duke shënuar të golin e katërt. Vllaznia mund të shënonte edhe më shumë gola, por tregon respekt për kundërshtarin e përrjedhoi trajneri Leka hedh në furtë lojtare 14-15 vjeçare. Deri në fund nuk do kishte zhvillime të tjera dhe gjithçka mbyllet në shivet 4-0. Pas përfundimit të ndeshjes, do zhvillohej dhe ceremonia e dorëzimit të kupës. Për ta lënë atë kishte ardhur posaçërisht edhe vetë presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit Armando Duka, që ka shprehur dëshirën e ketë në krah këngëtarin e mirënjohur Bujar Çamili për të ndarë medaljet dhe dhënë kupën për ekipin fitues. Te ky moment i fundit në fakt, një vendim unanimi i gjithë ekipit për t'ia lënë shirin e kapitenes dhe përrjedhoi kënaqësinë e ngritjes së parë të kupës, portieres Ardiola Raxhimi, për një arsye që do zbulohet më pas, ka sjellë me shumë emocione. Vajzat kuqiblu dhe stafi drejtues i Vllaznis janë në ekstaz, për më tepër që nga fonia e stadiumit të Elbasanit vjen dhe kënga Vllaznis kampione dhe përrjedhoi atmosfera bë dhe elektrizuese. Televizori Rzafa ka qenë i pranishëm të finale dhe sjell pranjush emocione këtij suksesi të radhës për ekipin shkodran. Unë jam tifoz me Vllaznin përgjithësi, po si duket Vllaznia femrave është me mua, sepse tjerët nuk janë përgjigj një lloj tifozliku tim me klasifikim, po e gjithë Shkodra është djepi i futbollit shqiptar, jo domethënë një fjalë thënkshur në mënyrë të rëndom, por sepse aty prodhohen futbollistë, aty vërtet ka lëvizje sportive, pavarësisht se ekipi i parë në vitet e fundit ka vujt për pikë, por kështu ja vlen ti tifoz me Vllaznin. I keni qëndruar pranë të ekipit femrave edhe me mbështetje morale për kualifikimin në Ligën e Kampionëve, edhe me letë të urimit. Shiko, ne duhet ta falenderojmë për atë që ka bërë gocat e Shkodrës edhe gocat e Firit që luajnë në sot finale, që na kanë sjell futboll ose ne kanë dhënë një hap të rëndësishëm zhvillimit të futbollit femrave në Shqipëri, janë bërë avangard edhe për skuadrat e tjera, shembull për tu ndjekur, për të arritur akoma më lart. Gocat e Vllaznis na kanë nderuar në Kupat e Evropës dhe ne për këtë duhet jemi krenar dhe ato na kanë mbështetur ne dhe jo ne gocat. Do të vazhdojmë mbështetja për Vllaznin, por jo vetëm për Vllaznin, është në prioritetet e Federatës Shqiptare të Futbollit futbolli i femrave dhe i fëmijëve, por në vitin e ardhshëm për femrat direkt për pagesa futbollistësh, trajnerësh dhe specialistësh është një buxhet rreth 1 milion euro, i cili mendojmë që ka kriteret e veta për inkuadrimin e futbollit femrave në klube, për një organizim më të mirë, ka dhe për të pasur më shumë kualitet dhe më shumë masivitet. Pra ky buxhet nuk do shkojë vetëm për goca profesioniste apo gjysmë profesioniste, por edhe për vajzat e shkollave në të cilat ne do ndërtojmë ekipe dhe do të furnizojmë klubet e futbollit. Sot ka festë në Shkodër për fitoren e femrave, por të dielën janë në ankth për meshkujt. Unë mendoj që festë do ketë edhe dielën sepse luhet një ndeshje e rëndësishme, derbi me Lezhën. Mendoj mbase i ka munguar Shkodran me një derbi i tillë edhe lezhjanëve gjithashtu. Vjen keq që nuk do ta ndjekin nga shkallët e stadiumit për arsye të kësaj situate pandemie, por do ta ndjekin nga ekranet e televizorëve. Kështu që do jetë një ndeshje e bukur. Sigurisht që nga Lezhë e lart dikush do festoj, se kush do festoj do ta presim kur të morë loja. Jena kënaq me të vërtetë ardhur nga Shkodra për të ndjekur ndeshjen e vajzave, po janë këto vajzat që nuk të shgënjen asnjëherë, janë të vajzat që i losin futboll bukur, këto vajzat që i meritojnë me ndjek, jo vetëm deri në Elbasan, po deri në fund të Shqipërisë, pse jo jashtë shtetit.
u knaqem një pjesë e parë shumë e bukur, një rezultat i bukur me 3-0, me prap me i gol tjetër në pjesë dytë, me futboll të bukur, i futboll të sakrificës, me shpirt lujten, bravo e qoftë, meritojnë kampionat, meritojnë kupë. Fjalët më të mira kuptohet janë për trajnerët e ekipit, si edhe për presidentin zotin Matija, të cilin ne kemi edhe mik, ju urojmë gjitha të mirat. Sot për mua ishte një kënaqësi tjetër se isha për krah më të mallit të futbollit shqiptar, zoti Duka, i cili me ftesën e tij më ftoi afër vetes, duke më dhënë kupen për të uruar ekipit dhe këtë medalje, të cilën më dhuron edhe mua. Faleminderit shumë, faleminderit gjithë. Mendoj që ekipi nuk e kishte idenë se kush do vite për dorëzu kupën, por ardha e presidentit federatës, vlerësimi që i bën futbollit femër është një motiv shumë i mirë dhe i madh për ne, për vajzat, për gjithë që merren me futbollin e femrë dhe ardha e tij këtu në këtë moment është edhe një mbështetje e mirë për futbollin. Megjithëse ai ka deklaruar edhe më përpara që ky vit do të jetë një vit që federata do ta mbështesë në gjitha drejtimet e këtij sport. Për sa i përket ndeshjes, mendoj që ekipi ka punuar gjatë për këtë ndeshje, mendoj që edhe në lojë u paraqit një diferencë e dukshme mes dy ekipeve, pavarësisht se para 3 javësh në ndeshjen e fundit të kampionatit me ekipin e Firit ne morëm me barazim në Fier. Mendoj që ai barazim na dha mundësinë edhe ne të shohim realisht gabimet ose problematika që kishte ekipi, sepse edhe ekipi po vinte direkt prej pushimit gjatë, prej izolimit nga pandemia. Kjo periudhë shërbej ekipit tonë për të konsoliduar, sepse në përballje me tij janë lojtarët, janë grupi i mirë që ruhen nga viti në vit te ky ekip, dhe mendoj që diferencat u pan qartë, përveç se u fitua ndeshja, nuk u vuan në asnjë moment në diskutim për rezultatin, me një rezultat pastër, me një lojë mjaft bukur, sidomos pjesën e parë, pjesën e dytë rezultati ndoshta që u morën pjesën e parë vajzat disi lloj kënaqën edhe lodhja dhe temperaturat shumë të larta duhet pranuar që e ulin disi ritmin e ndeshjes, por gjithsesi ekipi asnjëherë nuk e vuni në diskutim rezultatin. Do të vazhdojnë trofet për vllaznin? Ne do të punojmë vazhdimisht, mendoj që te ky ekip janë bazat janë të shnoshta, sepse është i ndërtuar nga detajet më të vogla, jo për të fituar trofe, por për të punuar dhe për të arritur nivele të mira në Evropë. Mendoj që po të punojnë edhe ekipet tjera kështu, mendoj që futbolli i femrë do të ecë më lart, ne kemi detyrën për të mbështetur ekipin tonë, për të punuar me ekipin tonë. Pastaj trofet normalisht nëse ekipi i meriton, le të vim, ne i mirëpresim sepse në fundit janë fryt i punës. Tjetër trofe në duart e ekipit të vllaznisë. Po diskutim që është trofeu, sepse jena përgatitur gjithë vitin për këtë trofe dhe vajzat e përgatitin në ndeshjen mirë dhe unë ja dedikoj këtë finale dedikoj vetëm vajzave. Punë shtyre, paloshme, disiplinë të hekur që kanë pas në çdo moment, dëshirës, gënjës sportive dhe po them ja dedikoj këtyre vajzave këtë trofe. E ke thënë që barazimi në Fier me Apolloninë ishte rastisht, në fakt kështu duket. Absolutisht, unë e kam thënë, kena thënë sepse ishte një hap fals, mund të thëjmë, megjithëse diferencat u dukshin në fushën e lojës edhe në Fier, por ndoshta jo kam thënë edhe përpara, qetësia, paraports na çojnë në të barazim. Por ndeshja sotme e tregoi fytyrën e vërtetë edhe të Apollonisë edhe të vllaznisë. E tregoi se kush është vllaznia. Kënaqësi e madhe kur mundi derisa të shpërblen. Është një moment shumë i mirë për vllaznin. Ne vazhdojmë këtë rrugë suksesesh. Nuk është pak, është viti 7 si vllazni, viti 10 si grup. Unë falenderoj më shumë për këto vajza, për kënaqësinë që po na japin, për mundën dhe dersën e cilës s'po shkon në dëm. Unë mendoj që ato që kam thënë për vllaznin, sot ne i vërtetuam, ne jemi pika referimit e futbollit, ne jemi krenaria e Shkodrës, ne jemi edhe krenaria e Shqipërisë. Për mua janë emocione papërshkrueshme, pasi si dhe kampionati edhe Kupa e Shqipërisë janë hera parë për mua dhe normalisht emocione që papërshkrueshme. I hapet serinë e golave në këtë finale me golin tuaj. Një arsye tepër për gëzuar besoj sot. Po, një arsye për të gëzuar gjithmonë është dhe hapja e golit, por që gjithë puna është e grupit edhe golat e mi edhe golat e skuadrës janë gjithë puna e ekipit tonë. Ja dominuam lojën si në pjesë parë dhe në pjesë dytë, shënuam shpejt edhe dihet prej punës që është bë, mendoj se e bëm Apollonit pëndohet dhe kjo punë do vazhdoj sërish. Punojmë shumë edhe t'japim edhe rezultate sa më të mira edhe në Kupën e Evropës tani. Shumë trofe, do të thonë tashmë kanë filluar të mos numërohen, do të vazhdojmë? Sigurisht që do vazhdojmë, këto kupa do shkojnë në Shkodër, gjithsa çdo lloj kupe që të ekzistojë në Shqipëri ne do e marrim, ne do punojmë për të marrë ato kupa. Dihet për shkak punës që është bë gjatë gjithë kohës, nga shoqjet e ekipit, nga stafi teknik dhe drejtues dhe do vazhdojmë të marrim përsëri këto kupa.
Ishte gëzimi i madh për mua, është kënaqësi e madhe. Faleminderit Zotit që festuame dhe gëzuame prapë për këtë herë. Ishte një sekret për të thënë ndoshta me këtë intervjim? Po, sekret. I vogël ishte, Fieri mund të na ketë bë vllaznia me hile se ne kemi luajtur ndoshta me 12 vjet, sepse për ne është një gëzim i madh. Unë së shpejti do të bëhem me një bebe dhe kjo ishte surpriza edhe Ilja atyne, por na shkoi mirë, faleminderit Zotit. Do të vazhdoj Ardiola të jetë Normal. Vitin tjetër shpresoj që të jemi prapë këtu në finale dhe në kampionat, jo premtoj. Është një ndjesi e veçantë lush për këtë fanell, edhe të fitosh kaq shumë trofe dhe të paraqitesh kaq mirë në çdo ndeshje, të motivohesh për çdo ndeshje dhe të fitosh në çdo ndeshje është një motiv jashtëzakonisht i madh. Apollonia tentoi gjithë sezonin, por duket që është shumë larg vllaznis. Pandemia pak si në gjithë botën ka ndikuar edhe te ne. Ai barazim nuk ishte fal paraqitjes mirë të atyne, por fal paraqitjes jo të mirë tonën. Dhe me kalimin e kohës e morëm veten dhe treguam se vllaznia nuk është ajo që lejon atë shlet ekipet të ndryshojnë historinë, por vazhdon të punon për ekipin e vet dhe vazhdon të punon që të paraqitet sa më mirë në çdo ndeshje dhe të mos çojë as si trofe. Duke pa edhe që morme kampionatin e 7, edhe ishte padyshim detyrë për ne ta fitonim edhe kupen, që t'i bënim 7 edhe 7, kështu që këtë fitoria dedikojmë portieres tonë Ardiola Argjimis, që së shpejti do të bëhet 9 për herë të parë, edhe gjithë këtë fitoria dedikojmë asaj. Do të vazhdojmë trofet e vllaznisë? Patjetër. Edhe presidenti ka bërë investime dhe do të vazhdojnë fitoret. Shumë kënaqësi. Nuk është trofeu i parë për mua me vllaznin, po kënaqësia është e njëjtë siç ishte i pari. Do të vazhdojmë vllaznia të jetë dominuese në futbollin shqiptar? Po patjetër, me punën që bëhet dhe me përkushtimin e vajzave dhe të gjithë stafit të vllaznisë, besoj që do të ketë një vazhdimsi të gjatë me të njëjtat rezultate. Sezoni 2019-2020 në këtë mënyrë mbyllet ashtu si 6 të tjerët, me 2 trofe për ekipin e vllaznisë, që në drejtimin e presidentit Lazar Matia premton të tjera suksese në të ardhmen, një ekip që vërtet meriton të quhet Krenaria e Shkodrës.